sigurisht krimet i njëjtë apo jo? Krim? Krim, pra krim, krim, të dishtë të pronën e diku tjetër. Magjia teatrore me regji të Kiçolondos erdhi në skenën e Teatrit të Korçës këtë fundjavë me lojën e papërsëritshme të aktores së madhe Ylka Mujo dhe aktoren e talentuar Elmira Hysaj. Nuk ishte nevojshme ta bëni këtë zonjush. Nuk ishte nevojshme t'i shkruan të ati. Nuk ishte nevojshme ta josh me ta josh. Po si ju e keni josh u t'im shok. Po treqit të haj. Po treqit të haj. Treqit të haj. Mësuesja e bukur dhe takimi papritur i saj me nënën e Aleksit, e cila ka zbuluar lidhjen e fshehtë të burit të saj me mësuesen e djalit, pjesë e cila të mbante të mbërthyer deri në fund të shfaqjes, për të parë se çfarë do të ndodhte më pas, çfarë ka zbuluar Marion dhe deri ku shkon lidhja e dashurisë së burit të saj me mësuesen e djalit. Të gjitha këto i ka sjellë me mjeshtëri regjisori Kiçolondo, edhe në kushte kur në skenë shihen gjithnjë vetëm dy aktoret, e gjithë kjo edhe fal interpretimit brillant të aktoreve Ylka Mujo dhe Elmira Hysaj. Një dram shumë e thjesht, për shumë e thellë. Një tekst që më ka ngacmuar sa po e kam lexuar dhe që pastaj mori jetë fal. Dy aktore fal, pa dyshim të madhe Ylka Mujo, po edhe magjikës Elmira Hysaj, një brezeli aktorës që ndronë me dignitet këra figurove të mëdha si Ylka Mujo. Pas një zbulimi horizontal të çarçafit, ajo që duket brenda nuk është thjesht një marrëdhënie e një burri me të dashurën e vet, është një zbulim i krejt asaj që na rrethon. Ku është brenda shkolla, është familja, është edukimi, është vetmia, është e ardhmja, është shpresa. Në një mbrus të madh, siç është fataliteti. Jeta është edhe fatal. Pjesa është shumë e vështirë. Mendoj se është aktuale. Në këtë realitet të çuditshëm që po jetojmë, kemi shumë Marion dhe shumë Teresë. Dhe kam përshtypjen të dyja janë viktima. Nuk, kjo pjesë nuk ka faj. Nuk fajtorojmë asnjë nga personazhet. Kështu që unë jam munduar brenda personazhit të Terezës t'i gjej shpirtin personazhit, ta kap, do të thënë gjithë sekreti i këtij personazhi është që unë të kapem pas ndjenjës shumë fort, asgjë tjetër, nuk kam asnjë sekret tjetër. Pas suksesit në Tiranë e në disa qytete të vendit, shfaqja teatrale mes çarçafëve që trajton problemet sociale është mirëpritur edhe nga publiku korçar.